të tërsishëm të Kosovës, si e pati ju atë çfarë organizua? Për shqipe të ne shënimi ditës të zgjerimit e ka për e shqipet, debati që është nëzitur për atë nëse është kjo dit apo ajo tjetra, pastaj mandësi të shumë të protokolare për deficitin moral në rënd të parë të atyre që patën rastin të flasin për shkak pozita funksionale këto ditë dhe nuk dënjuan që të paktën në këto ditë të përmendin ata që vërtet bartin këto vlera, ata që vërtet kanë sakrifikuar që ne sot kemi liri, ata që vërtet kanë punuar që ne të kemi miq edhe partnerë që na përkrojnë, edhe ta fitojmë atë, jo vetëm ta nisim luftën. Atëherë është tem tjetër, ajo është tem që do është qërtim. E te protokollet, çka kishte, te protokollet, çka kishte që nuk shkoi sipas jush? Po, shqipe, ju e pati janë në rëndë parë, qërimet që mbajtë në sanëse në plenë Solimne, edhe presidentja, edhe kryeministri, ne që jemi partës të asaj blerë direkte, në fanë që kemë qenë pjesë direkte asaj e pakti aktiviteti për përgatitje në organizimin dhe bërën asaj lufte, unë djemë të fyrë, sepse në fjallën e saj presidentja, komplet fokusin e kishte të ditën e shlërimit me dhe ditën e hyrjes së NATO-s në Kosovë. Vërtet, dy maj që shojë është dita hyrjes së NATO-s në Kosovë, dhe NATO nuk ka parë në planifikim të hyrjë Kosovë është me dy maj që shojë, po ka planifikuar dhe paranisës e apo një pasysh me njësën e bombardimeve. Mirë po, luftën për lirije ka njësër djetë dhe vajzat e Kosovës. Ajo erdi si rezultati një represioni për një kohë gjatë të regjimit në Milosheviqit, pastaj dhe të fitoje dhe që suksesi saj duhet i atribohet dhe i dedikohet ekskluzivisht pra punës e madhe diplomatike dhe politike që u bëmë me vendet dhe ndryshme në botën dhe sensibilizimi tyre me situatën e Kosovës dhe qytetarëve dhe normal që pastaj përputhja dhe me përkufizimin që i bënë Glauzeviqi si figura më e shquar e shkencës në fushën e luftrave që thotë është një vazhdimësi e politikës me mjetet tjera pra kur hargjohen rrugë diplomatike kur ato nuk e dhanë efektin në vetë, jo për në kontekstin e bëndshëm politikë, por edhe diplomatikës ndërkomtare, atër normal që s'kisht alternativë tjetër vesh luftës se drejt për drejt dhe u gjendën ato vita dhe u shifë gjithmonë eksistojnë e këtë në bëria njëzve që momente kritike ata kodi gjenetikin në zirë në shesh dhe i dalin zotat dhe popullit vetë ashtu si që duhet ju shtëria që në të orë Kosovës dhe tani në një dit të tilë, në ceremonit të tilë të mos të përmendën për shkak të ambicje, për plaskeve politike, apo orientimeve politike, apo dhe tjesht atërmbetje personale, deficitit patriotik në atë fush, apo qenjes në pozitën e gabur në atë fush, e mos qenjes në pozicion në kravë në dur, në anën në dur, atërë është të urshme dhe është fyrje, për vetë personalisht jam një fyrë dhe besoj se gjithë luftarët e një fyrë nga fjalimi i presidentes se cila duhet të jetë në nivellin e përgjësis kur fletë për një vlerë dhe për një datë shënua si që është të dita. Kush ishin emrat që si pasush së përmendën, pra, normalisht e ki fjalin për presidentin, ishë presidentin tha që... Po, si ka mundësi të flitet për ditën e shlirimit, e mos të flitet për njerëzit që organizuan luftën dhe që ishin truri luftës, të zëmë dhe drejtori i drejtorisë politike të UÇK-s, që është emri përveçëm Hashim Thaçi. Si ka mundësi të mos flitet për zëdhënës në ushtrisë në dorët Kosovë, që është Jakub Krasniqi. Si ka mundësi të mos flitet për njeriun që ka qenë truri, neuroni, pra inteligent i organizimit të luftës, që është Kadri Vesteti. Si ka mundësi të mos flitet për emrat përveçëm të luftarëve dhe njerëz që kanë drejtuar dikastere dhe kanë qenë pjesë organizimit të luftës, që është Gjep Selimi. Po të përmendën edhe emrat përveçëm pastaj Krazat dhe Mjashaj, që në Zajrë, Pazitje, Sali Qiko, e bura tjerë, po dhe të gjallës të ashtur me i përmendë. Sëpse na e bojnë ndirë. Pra, mas të dhejtë, dalim nga fjalimet, pra, shife, une, qërë, ne duhet jemi koshkendit. Kur në këte vend s'kishtë ndërhyjë bashkia ndërkombëtare pa njësë luftën ushtëria shlirimtare Kosovës? Kur, të le ta di gjithë? A mund të mohohet roli diplomatik dhe politik i leadershipit kohës vitet 90-a? Jo, sepse u s'kanë civilizu, bota me në përkra në ditë ndimë.
Por kur ndërhyret natës do të kesh këtu pa pa fillu luftën ushtria shqiptare. Por u QK në por u QK në tërsi nuk është se përmendi presidenti, pra ja atribuoj vlerat edhe kontributin. Absolutisht jo, vjen keq. Unë i përcjelli këtu me kujdes më. Në fund të fjalimit, në një kontekst fjalëve përmendet kontributi i trimave apo diçka kështu të ngjashme që lëritarët tonë. Pra, shikoni se si fillohet fjalimi dhe si zhvillohet fjalimi deri në fund. Unë e kam përcjellë me vëmendje dhe çështja e fjalimeve është edhe specie e një. Pra, kjo ka qenë një miskinizëm, një shpirt kursi, një mendje kursi dhe një varfëri intelektuale dhe shpirtërore e liderës kryesore të vendit sot. Po po dje. Unë e di se ne si ushtrisë shqiptare të Kosovës ndoshta do të kishim vazhduar 10 vite me luftën. Po as kurti nuk përmendë emra. Ka qenë e vështirësuar, dalë ta përfundoj. Por, edhe është e vërtit se ndërhyrja e SBA-ve në kryet natës e ka mundësu fitore në Lëviz. Mirë, po kur dhe të kishtë ndërhyrje pa njës nusë të ndjetë të ushtërisë që ndarë të sosë. E këto sot, që në atë kohë kanë majtë pozicionet e duhe, jo të duhera në raport me luftën, për shqipë ministri, nuk është e tërpë që me më folë me të që. Po e lojnë tonash, a pa të në shesh kur dhe me të në protokollin e ujëve. Unë, ne mund kemi i natë të qëfarë dëmi politike partijatë në më Ramo Sharadini. Por, krah me familje një ashari shkën familja e Ramo Sharadini. Dhe Ramo Sharadini, leqës kështë i fëturë për farë aty, por edhe u dëtëru më ullë dikona të ku e gjeti një vend mundësisht ku që gjatë e sigurej një vend mundë atje. Pra pavit. E pra, në të aty ku ullët familja e ashari, du të mundë familja e Radini. Sepse me prind, me fmi, me vlezër, me motra, me krejtë pëshat, me kushëri ka luftu atë ditë me 24 marës kërë ka 20 vetë. Pra, nuk guzojnë mu fy figurat e eminente të luftës në kësë vitë. E dalin ullën për parë aty njerës që thojnë që kjo është shtetë eksperimental, apo që flasin formë gjumë ndryshme për luftën, apo që ja udim biografit familjare e dim që në kanë qenë lidhur kome kry me pushtetin e regjimit Milošević. Në rreshtat e parë. Kishte në rreshtat e parë? E së dhëtë të lërurë. Kishte në rreshtat e parë si pas jush pra njerës që të lidhën me Serbinë? Po, me kabinetin e kryeministit. Po si në tash ma thellë me të lu petën së shkyët. Këtëm, na nuk jemi 1 miliard banorë, na jemi 1.600.000 me vidjetë të fundit. E në lukë në ati në satë kush ka shenë kush. Këtëm, jem ka folim në ashtë qëtarë me zveti. Dhe ti mirë kush ka qenë cili? Nuk është që veç presidentja së përmendi emra përveqëm, asë kërëministri Kurti, asë Kurti s'ka përmendi. Asë kërëministri, faleminderim ati, Stjepan Mjesit që përmendi pari u shiken, pas taj kryetarë partijës demokratike që pati një fjallë brilante të faleminderimit të gjitha kategorive të popullit tonë, përfshin, rabe, fmije, grae, burra, e pleqe, mërgjimtare, deri të luftetarët edhe deri të partnerët të fundarë që në kanë ndihmu me vitullje një. Pra është një fjalim i kompletuar, e përgëzoj pashtu edhe të profesionistë në lidhë demokratike që me gjithat e sërëj që nga njerë që përshafuam dhe mështetën kauzën e rezistencës pasitur aktivu këtë me ushtarë të zërëjës qitarë të sofë e që është të vërtit, edhe profesionistë e aliancës të tha se liria ka jam e një qike. Pra, kjo në bënd në derë, kjo nuk është kjeshtë e miskinizma dhe krajinizma, kjo është kjeshtë e në derë për të respektuar vlerat mbi të cilat është ndërtuar themeli shteti dhe identiteti jonë shtetëror. Po në çdo janë pikë gjofi aty në njerëz që janë mëson këtyre që ma kanë mosh kabinetet me njerëz që ende kanë nostalgji për Jugosllavinë për Shokundito e dalin sot atje i fyjnë vlerat e luftës. Po thuaj se në çdo përvjetor ka pak a shumë kthemi këso hatër mbetjesh që nuk po përmenden emrat, nuk po i japet një vlera e dur siç duhet, pra UQK-së ose pjestarëve të saj, e të tjera. Po thuaj se në gjithë përvjetorë, zote e Berisha, përbalëmi me kësa. Shqipe. Madje ka posë raste dhe vetë për DK-ja, kur ka qenë pushtet, ta zëmë dikush është ankuar, pse një familje caktuar atje dëshmorësh nuk është ullur në pozicion caktuar, ose nuk është dhe në fjallat, e të tjera. Dhe gjë, ne jemi shështërin në tranzicion, nuk e u formuar si shtetë. Por ne nuk kemi njerës që nuk kemi njohë, nuk kemi parë protokollës të rrëkurë. Dhe ne duhet të ndërtuar tashme këto standarde. Këto nuk janë qështje vullnetës dhe volunteri. Ne duhet të kemi në evidenca cilat janë familjet e minetet kombit.
dhe ne duhet të kemi një evidencë se cilët janë personalitetet e zgjuara të asaj periudhe. Këtë numër vetë ka Amerika. Amerika është modeli i demokracisë dhe i shëndetimit edhe respektimit të vlerave. Dhe në piedestalin e vlerave nacionale ka deri. Po, tek deri nuk mund të më hyjë gjithkusht as. Nëse mund ta rregulloni kamerën zoti Berisha se u është. Unë nuk e di çfarë ndodhi dhe këtë është harën kamera na drejtë, unë kam në rregull, por më çdo të nuk po bëj. Po. Ba, zoti Berisha, pra, këto datat për te i kësaj, pra, që për diskutojmë të këmeritorët, nëse për zënë vendin e durë ose jo në këto rastet të përvjetoreve, të data e slirimit, pra, shpesh diskutojtë dhe kjo, a duhet jetë 12 qershore, apo jo, me që ta zëmë sët është dit e slirimit Suarekes, me të tometin është të Skënderajt, pra, ka endet data tjera pasusës që komuna janë shliruar më vonë se sa pra Prishtina dhe qytetet tjera. Po mendoj se kjo duhet të jetë temë debatit në të ardhmen të përcaktimit të datës së shlirimit. Nuk është reale që është data 12 qershor. 12 qershor është dita kur ka hyrë trupat e NATO-s në Kosovë. Pra, lufta është përfunduar me kapitulimin e Serbisë në shkrimin e marrëveshjes së Kumanovës me 10 qershor. Kurse luftimet, për shembull, sot, pikërisht sot, është vrarë Arsim Rexhepi në Kosovë. Sot e ka përjetuar. Në qovë se dje pas ka qenë dita qërimit, sot është vrarë Arsim Rexhepi në Kosovë dhe e ka të përjetuar të ti. Ne e tre e kam të plagosur në tjetër të radhës, po në fondin e Kosovës. E tek pas dy dite e kam mobilizimin e njësive mbledhjen e trupave dhe marshimin për një. Atë është ka mështë të ishte që nga shqeruar një qytet, ose Kosova, së të nuk ka një qytet, se shqeruan qytetet njëra pas tjetës. Por të dita që një Kosovës është kjo, e ndërko që me 18 e kje, në me 19 e kje në Podrije, me 18 e kje në Skënderaj, e me 18-19 kemë zbëjt një unik. Pra, a kuptën, ka një disharmoni, unë e di që fetë ashtë, pa da është me politizuar situatën komplet, se kjo strukturë politike që po qëpërisë tani po mundohën në një formë të bëjnë një overlap të kalujnë dhe të amohujnë rrëpërën në ushtrisht një darë Kosovës dhe të mos të pranojnë se shlirimi erdhin nga një ushtrisht një darë Kosovës dhe tani po mundohën që këtë të lidhin me hyrën në NATO-s që të mohohët tërstisht edhe eksistimi u qëtës. Kjo është një strategi, këtë kanë detyrë. Po thënë që këtë strategi e kanë edhe krerët e shtetit Kosovës? Jo, jo, nuk kërëvullon për poplën, për kërën të shtetit Kosovës, për kryeministrin, për presidentin, për strukturën e ti. Pra, po... Këta e kanë asë agenda, kanë me zhvedh, me elonë ona shkopet, edhe me lidhë diri, vetëm me hyën e trupave të NATO-s. Onë, e për rësterisht, në kanë dimuar të afetojnë diri. Janë garantus të pashës Kosovës, sepse kanë mandat të këshilës të gëjnë kohën bashkuar. Por lufta për liri e ka njështë të shtëria shqiptarë të Kosovës, e ka shkosë të shtëria shqiptarë të Kosovës, e ka fitu bashkë më alatë. Dhe këtës mund të amohojnë sa dështë të kjo qeveri, që kanë deficit patriotik, që kanë deficit të rështimit në kravën e dur, në onën e dur të shtërisë në prejudën e luftës, kanë refuzuar të imarën armët, e kanë mohur mund të sinjë e fitorës me luftë, kanë mohur dhe tërë procesin politik lejtë shtetja dhe pavarësia. E tashti në dalin e mundohen edhe me tila veprime ceremoniale që me gjitha të e unë e vlerësoj të mbërit këtu të festurit e një ditë të slirimit, cila do të qofta e mirë, po kjo unë mendoj se këtë do tjetë një ditë, një qeshtje e debatit institucional të institutit historisë dhe institutive tjera që duhet të vlerësojnë dhe të vendosin edhe shkencërisht se cila do të duhet pëshante ditën e slirimit të vendit. Kur ti thasë që ja ka vletur, tha liria dhe pavarësia ja ka vletur? Ja ka vletur. Po para diska kohë është kur është pa përvërstia ka thënë se kjo është akt trautie. Ta një stime e kuptuat, to që ka thënë trauti, e propaganda dhe i ka quë këjtë popullin kundër vlira të luftës, ta po këtetë sëfën, cilën me kuptu në dojtë. Kurtin që e quën trauti, përvërstina, po këtë kurtin e sëfën. Kështu e tha sot në mbledhën e qeverisë, pra sakrifica, mundi, ato... Normal që duhet me thonë se ta shqirimin përshat elektorale dhe normal që duhet me bëdojnë me thonë se dita shqirimit nuk ka peshë, së është shqirim kë, e di shka do të nëndohë. Nuk jemi në fushat se zedhës pëmbanë, zote Berisha. Gazmetera pëmbanë, shkikur dhe primin tjetër, e i ndavë dhe 3.7 milion, për mja u heqa të deturimin e sigurimin në kufi e mërgjimtarëve. Ta shtojmë një pyte në kontest kësojna. Para vitin e kalurës të ka pas lirim. Para vitit kalurë, dhe më thonë 22,
ka qenë prapë ndarja e buxhetit në shifër të tillë, për vetë shifrën sa përqind të mërgjimtarëve kanë bërë atë aplikimin për reimbursim. Është një përqindje minimale. Ku kanë shkuar ato miliona? Si e kanë shpërdorur ato miliona? A ka dhënë ai kujt raport? Tani kanë bërë një shpik një formul, një me lujt me emocionet e tyre sepse i duhet për zgjedhje që po vijnë, që s'janë qarta, dhe dy për i duhet për me bërë zgjedhje prapë milioneve. Pra këtu duhet hetim. E pra, kur luan me këtë karte, për efekte elektorale, logaritme me vlerën e lirisë, ju e pa të gjenë faktorën në shesh. Si shti vjenë tërë i kryministri, me dalë me gënyu sa ka bërë buxhetin e ushtrisë. Po me gjitha të shtërit. Apo jo? Apo ndalë linja me zotin Berisha. Do doja të ktheshim, basë edhe një qështje të fundit për ta diskutuar. Po, zote Berisha, nuk është që nuk e ka rritur bugjetin për ushtrinë? Po, nga 123 milion e ka rritur në 152, sa është zotë 1%? 1.8%. Pra, nuk është 2 fishim dhe 3 fishim. Kur ti thë... Qërë të zonin djelë faltore. Kur ti thë... Po, gjenjen, po, rrënë kryeministë, para këtë botë. Lutë, majmundët, popullit, një ashtë një emocionin, po jo, një që ka i lezujem ligjë. Dhe është e turpshëm për një kryeministë, sepse me këto mashtrimës e ka bo ushtrinë në Kosovë, mora ngu edhe për 6-7 vendën ma poshtë atje, në listën e ushtrinëve botërore. Sepse ata dhirën pasaj një bërra që jetë kryeministri, edhe kur është shumë finës në ti nuk t'i ke ato kapacitete të rangojnë poshtë, edhe të mojnë një ushtrajës. Pa kjo është njëri sociopat, kjo ka probleme psikike, kur guxon me dalë me rajt publik, është midis shesh, ditën e shtërimit vend. Po, zoti Berisha... Gjësti për të që atëm, dhe une nuk kam dëshirë me manipulue me atë që është komponenta kyqe e sigurisë dhe mbrojtës që është në shtëria. Po, zoti Berisha, në base një qështë i kejtë fundit e i përmendit pra zgjedhjet thatë që vendimet po lidhen me fushatën zgjedhore, me gjithë se nuk dihet se kur do të ketë zgjedhje, thatë që mund jenë shumë afer zgjedhjet, por... Ka së fund një sondazhe ndryshme që publikohen. Sot të publikua një me gjithë se pati reagime që nuk është i vërtet ose jo, që të fliste për një rënje televizive dhe ndosë i ngritjet për dëkës. A besoni në teren që mund tjetë kësisoj? Tani e shqipe, se kjo qeveri ka pësur rënje, është vrejtë për meni herë pas zgjedhe nacionale të 14 shkutit vitit për kac, dhe ju dinit të me zgjedhe të lokale me automatizim ku ka ngejt në dytër komunat vogja. Pra, qytetarët e kanë lexuar se kjo ka ardhur përmes një propagande dhe ka vizat të rrënshme. Pastaj, një kryeministër që ta ka marrë vendin me 750.000 tatim pagues, e sot e kine 350.000, në 350.000, në 380.000 mos të dalë mbi betë bord. Kjo tregon se dikun për 400.000 njerëz i kanë janë jashtë sistemit punësimit të jashtë sistemit pagues. Kjo është varfrim. Një person që ta ka marrë ta ka marrë mandatin me 360.000 punë gjatë 3.000 konsumë dhe vetëm për pak muaj ta ka zbrit me për 7.500 vende prapë, është tepër shqetësuese. Një njeri që ta ka marrë, ta ka kthyer disbalancin mes eksportit dhe importit nga 5.9 sot e kje eksportin në importin e mollarëve nga jashtë, kurse ki vetëm 863 milion eksport. Pra, çdo ditë në Kosovë 16 milion nxjerrën jashtë vendit duke importuar molla. Apo në muajt i vjet diku 450 milion, 400 milion. Në muajt orët Kosovës nxjerrën jashtë vendit. Varfrimim s'ka e nëjshëm. Një njëri që të ka morë bazë të regjistrimit popullësisë, nëse kemi qenë 1.780.000 banorë. Sot me regjistra po delës jemi 1.6 milion banorë, va përse. Pra nëse lindjet kanë qenë 25.000 lindje për vitë, me statarja, për 23 vite, do më thonë, i kemi dikon 575.000 lindje, kurse mortalitetin i kemi pas 8.500 për vitë, që i vjen për 23 vite, 198.500 vjekur. Nëse i zbresim të dyja, atër ne është dashur sot, do më thonë, i kemi 380.000 banorët është dashur mi pas plus 1.780.000. Kurse me regjistrin e sotëm, do më thonë, gjithë tëjtë është dashur mi pas 2.130.000 banorët. Ne i kemi 560.000 banorë më pak, që i vjen 560.000 njerëz e kanë shku Kosovën.
E ta thëmë një zonë shumë tragjike, shumë shqetësuese. Që u prilovinje me plan programet të ti, komori kom analizu një ditë. Prej ku është kur ka haltuar të laboratin për shpopullim të shqiptarve, e atër ku ku barë për rëndet s'ka manë, e deri ku në Miloševiçit ka arrit mi largue 520.000 shqiptarë. Kushtë në liri, duke të vërisht ne, duke mundu me ndërtu demokracije, gjëja të ku u lavdru për rritje ekonomikë në putadion, ne sot i kemi 560.000 banorë që të kanë shu vendin. Qëfar buri e kërë, si punë në zhmitarë parë. Këtu ta ka fitu luftën Serbia në bache. Po, dhe... Po, se merin tema tjera, pas taj me rogë, subvencionime të bëjtë... Po, jo, pa ju se jenë gjata për shka kohë, zote Berisha, dhe besoni pra që... Po, me gjitha të dhe besoni që... Po, them këtu, kjo rani e ti është dashur të ledzur të gjitha ta që ka dash me ledzur. Njerëzit kanë qenë endë rogë të propagandës, qipe, Freudi edhe kjo Gustav Le Bonit trajtojnë turmen. Thonë nga njerë turman nuk është shumë eqme për drejtësi dhe kanë dëshirë mi ndërtu iluzionë dhe mashtrim. Dhe aji që ja ndërtonë mamin e to, atë edhe e votojnë e zgjenë një derë. Kushtë e kushtë mundohet mi aftëry ato iluzionë dhe mashtrime, mi u treku s'keni të mashtrur, atë e kushtë dojnë. Pra në Kosovë pëndohet kjo fenomen. Më shumë po kanë dëshirë masa apo votus të ti, ti mashtrej dhe ti genjen kjo me i këto iluzionë, se sa aspektin tjetër politika për shëqia civile, kjo aqerë masë shtyqë, aqerë shtyqë popullet kjo thotë se është ka ju mashtranë. Dhe si tu këtë këtë e radhe e kanë lëzurë mashtrejnë e ti, pra ndaj dhe kemi këto rezultatet e NDI, i kemi pasë edhe ma herët nga brenda këforit, por këta e kanë propagande, kanë tipika gjone e personajët të George Orwell, dhe me atë dilë me manipulim në masat, si që bonim këtash me këtë gjëja se e heqa prap taksen për e mërgjimtar që do të bini nga jashtë, e unë vishë të në këtë një që kanë dëllë me ato të parë dhe të të qitë një se edhe prap do t'i mashtrejnë dhe prap në djelë. Po, falënderit shumë zoti Berisha për kohën dhe për gatishmërinë. Falënderit shumë. E shëtë në drejtë për drejtë, ndërrua shikos me deputetin në Partisë Demokratike të Kosovës, Hisen Berisha, për të marë komentin e ti mbi atë që u shënua si 25 vjetor i Islimit.